e njerëz, u këthim së rishme i vita tjetër, let's go, këtë jarë jena me një reaction, let's go, kena me bo një kong e ka qitë, stil the, fëtë Nina. Dhe më thonë, vetë sa u dojlë konga, dyku në ora 10 të dojlë, që një orë, dhe më thonë konga ka dojlë, edhe vetë sa ilë shuva, që vishë të lëshrej të ngujmë, që ka po thë, qysh është, dhe më thonë nuk e di idejnë se kam njerëz, edhe është e nguajna. Vërdoj. Vara dhe gjëjë se të me ngua mi, është që... Përëndësi, tani e regulloj. Vërdoj me njerës. Që e pahut ko. Me... Meksikano. E paska emni Konga. Kështë që vërdoj me. Të këqyrom. Qa hanë bua dhe pëse së që kam dyshim ndaj Steelfit ose grupit Hell Albanians se arë që një unë ose dytë kam bu kongë bashkëpunim si Steelfit dhe Vinzi u këdojlë super hit, kështë që te këshyron këtere dhe me Ninën ma një që është artiste me shumë hite, kështë që vazhdoj, këshyron qa hanë bua. Po mbelqen që e pas kanë qitë edhe fjamurin Meksikan, Meksiko, kështu si mask e në pas kanë buë. Skur qis mune dim rebela, ma shqibes jo nuk duhet në kriminela. Jeta gjithetojna e vërteta, syde saj pëmbullin si shi gjeda kum shiko. Trubinot si Meksiko edhe... Okej, dhe i stashtë të mbelqen. Mrapa se ndalo, premja klubi si Bernardo, trubi fort e rodolo. Okej, dhe i stashtë të mbelqen Konga. Po bëgjem pjesa e klipit, pjesa hyrë se njëherë, tash nuk e di që ka me post ma nej, po deri me qëtash pjesa hyrë se kongës të bëgjë këgja shumë. Këga këgja kongë ritmike dhe më thëmë për lirëm, këga shumë e mirë, dhe qëtash po duke, tash se di metet me po edhe ndërku ma vazhdim, po amë dhe qëtash qëtash njëherë për njëherë po duke shumë shumë nice. Vazhdim të ngujna. Ajo flot, unë jëm top, duke pidon verion. Jo ma vot, unë apot, duke misi kur avion. Fluturojna, ma shqipe super hejna, hukë kontrola. Ja nisja pak Nina të hi pak se në vi melodiket të këtina në pjesë tekste, po më përqen njëra që shkanë pohenë, kështë direkt. Ujkotën prej dhe shqipe si shqipollo. Nga jena rrio shqipe s'kena lojna. Kjo goza o dhe badis dhe nuk lehet me pare. Ooooooo, nice, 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 nice. Po mbi qeka, kjo goza o dhe badis nuk lehet me pare. Nice. Shë gjëme që blehet me pare, pëllet femna, kjo jo. No, no. Nice. Boda është jodi aso se du me rëmbaje. Nuk do dhurat a lule, as krevat me petale. Do në adrenalin edhe party me znate. Se na nuk jena bëni krajt, por jena ride and die. Na jena real shqibes, ma shqibes, we live the life. Më dhe dash, me nojt puna. Ja, po më dhe me nojt puna e copyrightit, se në drejta të autorit. Se kështu nuk e kësha nojt, se të mbëlqy shumë. Kjetën në kena worldwide, rinan bire super fly. Shishe alkoholi nuk dalet si rock, red bullet dhe ice. Na jena bad guys, do me na ka Interpoli. Limitin kena sky, rinan në jërë zi avionim. Shumë fort njerëz. Pjesa e... Do me dhëmë dhe ishtash o të më pëllqy kick konga si Floyd, Bita, Vira Melodike. Spot i videoklipin që ka bo, dhe ishtash të këshyrëm edhe pjesën e Ninës kur t'ja njës. Dhe ishtash prishmerit e mija, mu i me thonë njën tep. Se halja se këngu pjesën e sajnë në majtë për me jetë një vërd... Për me jep prinisht dhe me jep 10 komplet, ose 1100. Pa e ngodhe pjesën e Ninës, në qyrëm qëfse a ka rrit apet me bodi super hit. Me stil thin, a jo. Her body super fine, po hetabe ka pelkoli. Kur t'i dhe trotulloj, klubi plasi kur tritoli. Trubin hot si Meksiko, edhe mrapa se ndalo. Prena klubi. Ja njerëz dhe pak problem
Që është thash puna e drejta të autorit. Do të më respektua më. Ja, shumë kongë e mirë. Po më pëlqen stil si mo, as një kong më me thonë grupi Hellbenians nuk e ka të keqe. As edhe një. As edhe një heq. Në në thonë stil si vetë, për shumë pëzëm si që i ka zisa kong i ka veç vetë, edhe as një se ka të keqe, qashtu edhe vinzi, po ashtu edhe dytë bashkë mo me që i ka në 3PS Hood Life, është që ka Hood Life 1, 2, 3 edhe 1, 2, 3 Hood Life që i ka edhe i ka shumë të fort e në qatë të kong edhe qëta e pas ka myt Si tornado trupi fort e rodolo Ajo flak un jem top duke pidon verion Jo ma vat un apo duke misi kur avion Struturojna Ma shqipe super hejna hu kontrola We got the bring the shqipe si shqipojna Qërës ta është njerës Benoj se se kësha në dhe kënë se këka Shumë këka të më pëllqi fort ha Po dhe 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 Kapiroj sana Yeah Nga jena rrio shqipe s'kena lojna Shqipe, vipe S'kena lojna We fly high si Shqiponia Që që bojna na shqipe kejta rotullon Okay. Shumë e madhe është kolona Ishe që erdhëm na se kri bota është e jona Nuk e në jona jena loko Rruga e plëm e koko Nena rritit puna juve huna si Pinokjo Hashi pri... Ljujt Ma Nina pas ka myt Po pëlqen edhe pjesa e Ninës ka ka shumë nice E këgja pjesë ekstravagante Maroko, gota plës i roko Hejtire kri bashk, pritja bëj një foto Strateg, we be like that Se qa da me ndoll, baby, yeah, we bounce back Nëse bën naj tri, priti, priti kërse E nolla njerës, e nolla puna Do më thonë, mi njerës, mi peni që dejnë dhej Mi a jepi, kësa kongës, se këto të më pëqy në ekstreme shumë Nëse bënaj tri, piti, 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 najs A, që të palma shumë të fort, a? Njerës, që të palma, që lullja, dhe me thonë palma kënej për mas Këkan shumë najs E, pishina këka e mirë Po gjithë këka edhe kësi që më nësha dhe natën me ullase, me gjakuzi, me qaj dhe me nëzëtësi Që nëzëta Slep Trupin hoci Meksiko Edhe është pija këka e fort do në zemë Që është të palma si do mes Dhe mrapa se ndalo Brena klubi si tërnarë dhe trupi fort e rodolo Ajo flak unë jem top duke pidon verion Jo ma Në vat unë apa duke misi kur avion Fluturojna Ma shqipe super hejna hu kontrola We got the pretty shqipe si shqipojna O bo një super mega hit Mega hit i verës Do me thonë kjo që kjo kongi plëcën kitë kushtë për më konë një super mega hit verës që ka me thuj rekord dhe shiko është mërije Tu konë që vetë sa dull konga është një super buma Se ditë ashtë të këqira ma shiko është mërin dheri Ditë të vijem po besoj që ka mungu gjithë kënë që do mësë verës Mi me thonë që Në gjitha klap të mërë shumë ka më konë, në gjitha diskotek, në gjitha bar Gjithë konë ka më ngu që kjo konë Ja Ah, njerës, ka që kjo video, kjo reagim për sëd Video, mësë arrëm e po like, subscribe, share video, share video tjera Peace out